Libri u blet trashëgimi kulturore dhe jetike në Kraj, zhbutuar para disa ditesh nga Shoqata e Artistëve dhe Intelektualëve Art Club. Libri ishte një udhërrëfyes për u blet në Kraj dhe ishte rezultati punës hulumtuese disa vjeçare të autorit në teren. Ai ka arritur të evidentoj 397 ubla në tër territorin e Krajës, të cilat janë paraqitur në libër, por është i vetëdijshëm se ka dhe ubla të tjera që për arsye objektive nuk ka arritur t'i vizitoj, apo të siguroj të dhëna për to. Sa i përket kohës së realizimit dhe gjithë kësaj procedure, flet edhe vet autori i librit, Xhelal Muja. Ka disa vite, 6-7 vite tjere që më ka interesuar kjo, duke vrejtur që kërkosh nuk është interesuar dhe kërkosh nuk pele në gjurëm, si të themin, spakut letmese, diçka, faktikisht, këto nuk janë zbulime, këto janë evidentime gjithë gjetje, se ata ublat veç kanë egzistuar, që i kanë ndërtuar të partë tanë, për shemull, për nevoja të tyre, për nevoja për ujë edhe për njerëz edhe për bakti. Mirë për mua më ka interesuar që të gjej sa ma shumë të evidentoj edhe për nëse dikush është interesuar, të mund të gjej në përmes të koordinata, në përmes teknologjisë tash bashkohore, duke futur koordinatat, një pika të herë Google Earth me një herë të pozicionan hartën të pozicionan në vendin se ku gjindet ai vend, ai lokacion, qoftë një ubël, qoftë 2 ose qoftë 10, 15, sa ka në vendet ndryshme në kraj. Sa të ka marrë kohë gjithë kjo, me qenë se edhe caktove 6-7 vite, por a ishte e vështirë, a të ishtë dashur një ndimë? Pa tjetë, kuda që kam shkuat, dhe më thënë, në shumë të në vendeve, është dashë që të kam spakut një shëqërues, që e njëhë terenin, që njëhë terenin, e din vendin, e din parafësisht rrugën që të qënë dhere aty, sepse në kohët e sodit, me qenë se njerëzit edhe për shfrydzimi ublave, ka ranë një nivel të vogël, dhe më thënë, nuk nevojit e në marë, edhe mishtë janë mëllë dhe rrugë që të qënë dhere ta. Pra ndesh da është dikush pa tjetër që të më shoqëroj edhe të më tregoj vendin se ku gjindën ato. Mundësisht edhe emrat e ublave, se disa kanë edhe emrat përveqëm, se si që të ubla këta, kjo ubla këti e këti e këti e këti. Por nëse një ubel ka emnin e tanë ose temin, nuk është të thanën që i ke punu ti ose unë. Unë e di rastin kur një person veç ka në rejtë këtë gryken këto, sipër, ubla ka egzistuar që është për para, për i thonë ubla e filanit dhe që një ubla, konkretisht ubla hoqës. Aj hoqëa veç i ka bërë kryken, dhe më thonë se ubla ka egzistuar që është ma për para. Pra të është dashtë, pra duhet pa tjetër dëkush që të qoqëroj. Mbi pikpamjet e tia për libra që publikohen nga Shoqata e Artistëve dhe Intelektualëve, flet gjithmonë edhe Ismet Kallaba, ku edhe këtëherë nuk mungoi pikpamja dhe vlerësimi i tij. Çfarë të themi për ublat? Ato janë unike, janë sinonimi mjeshtrisë dhe mençurisë popullore. Ublat janë identiteti i krajës, ashtu sikur se janë edhe gështenjat, janë dëshmi e jetës dhe e luftës për mbijetes, si që janë edhe duhani, ulliri, peshkimi, bletaria tjerë. Për mua, ublat nuk janë vetëm pjesë e trashëgimisë materiale, por edhe trashëgimisë shpirtërore. Vështirësitë e jetës i kanë bërë njerëzit të shpikin apo të zbulojnë forma unikate të ujmblelsit dhe ujmbajtësve, duke përdorur materiale rrethanore. Dëgjoj nga njëherë nga brezat e rinj, duke thënë për brezat e më parshëm se, citoj, ata nuk kanë ditur. Jo, ata kanë ditur dhe kanë bërë më shumë se ne, për rrethanat e kohës në të cilën kanë jetuar. Çdo brez ka lënë gjurmë në ndërtimin e ublave, ndërsa ne sot nuk jemi as vetë të vetëdijshëm për këtë pasuri që e kemi. Çështja që shtrohet sot është si ti mirëmbajmë ato dhe ti bëjmë pika turistike të vizituara. Pra shtrohet nevoja për konservimin e tyre. Natyrisht jo të gjitha, por sidomos disa që janë afër rrugës mund të konservohen. Ublat, trashëgimi kulturor dhe etike në Kraj është një libër që është shkruar me shumë pasion dhe dashuri për vendin e vet dhe këtë trashëgimi unike që ka Kraja. Unë e kam quajtur një ullërrëfyes për ublat dhe për këtë do që donë të vizitoj krajen. Është një dokument i mirë i shkruar për këtë pasuri, një libër që duhet ta ketë çdo familje krajane dhe jo vetëm. Autori është një njohës i mirë i mënyrës së ndërtimit të ublave.
ai nuk ka pretendime shkencore, e as nuk pretendon se me këtë liber e ka thënë fjallën e fundit. Për kundrazi, rezervimi autorit në disa raste tregon për seriozitetin e ti. Sinjalurusi natyres, gjithmonë kam parë të Xhelali atë idhullin e bjeshkataris, i cili nuk njeh mosh, gjarpron pa undalur shtigjeve e shpateve. Me këtë liber, ai na tregon edhe një anë tjetër të ti. Pra është një përpjekje më shumë për ta njohur krajën, historinë, trashëgimin dhe banorët e saj. Ne si shoqat dhe si botues kuptohet, jemi të kënaqur që gjithnjë më shumë autor botojnë libra me logon e Art Klubit. Dhe në fund, përgëzoj autorin për librin me dëshirën dhe shpresën që të na sjellë në të ardhmen libra të tjerë. Vlerësimin e tij për librin Ubla Trashëgimi Kulturore dhe Jetike në Kraj e dha edhe reduktori i librit, një herësh shkrimtari Aligje Xhbritaj. Të nderuar pjesëmarrës, unë në cilësinë e redaktorit të librit kam lexuar dorëshkrimin e më pas edhe librin dhe kam arë në përfundim se autori Xhelal Muja ka bërë punë voluminoze në këtë drejtim, aq më tepër se ai nuk është ekspert i kësaj lamie, por profesor i matematikës. Por dëshira e madhe, vullneti dhe puna vetmohuese për disa vite na jep edhe shumë shpjegime dhe sqarime për ublat dhe puset, si dhe besimet e vjetra, bysnit një, lidhur me ublat, e të tjerë, e të tjerë. Krahas tekstit dhe sqarimeve të nevojshme, në faqet e monografis, janë edhe një mori fotografish 397 sish, të cilat autori ka bërë vetë në teren. Fotografit flasin shumë, janë të një cilësie të lartë, si që është edhe tekstin e gjuhën e pasër, me gjuhën e pasër të kapshme për se cilin nivel të lexuesit. Toponimet dhe mikrotoponimet që hasen në liber, autori i ka shënuar drejt për drejt në teren, gjë që ja shton edhe më shumë originalitetin dhe vlerën artistike e kulturore të librit. Në të njëjtën kohë, autori konsulton edhe literaturën respektive të nevojshme, si dhe dëshmi gojore të gjalla nga individet rezident. Dhe në fund, fare në cilësinë e redaktorit, konsideroj se autori Xhelal Muja ka bërë punë kolosale me hulumtimet në teren për të na lënë neve jo vetëm një material të shkruar me imazhin nga trashëgimia jonë kulturore, historike e shpirtërore, jo vetëm në kraj, por edhe më gjerë. Libri është një arritje e madhe, një monografi që pa dyshim i vlen të gjendet në raftet e bibliotekave tona, në bibliotekat e institucioneve kulturore, arsimore, shkencore të tjerë. Në të njëjtën kohë, është edhe arritje individuale autorit, nga se deri sot, asnjëri nga ne s'ka bërë një punë të tillë për ublat në kraj, ma sa unë kam një huri. Vetë autori i librit, Xhelal Muja, shprehu dëshiren e ti të bëj përurimin e librit të ti të parë në vendlindjen e ti, pasi që libri i kushtohet krajës, konkretisht ublave të krajës. Atëherë ku më mirë se të bëhet përurimi i librit, veç se pran ublës së krajës, që daton që nga viti 1001.